Qëndrojmë në rajon, bashkëpunimi ndërkufitar në rajonin e Ballkanit, sipas ekspertëve, paraqet mënyrën më të mirë të zhvillimit ekonomik dhe turistik dhe mbrojtjen e mjedisit jetësor të këtij rajoni. Liçeni i Shkodrës dhe Lumi Buna konsiderohen si burime të veçanta që mund të zvogëlojnë pabarazinë rajonale, duke i dhënë shtytje zhvillimit ekonomik dhe social. Korrespondenti i Zërit Amerikës Ali Salaj përgatiti kronikën që po transmetojmë. Forumi për bashkëpunim dhe zhvillim ndërkufitare cilëson si tetë etike zhvillimin ekonomik të rajoneve kufitare, përmirësimin e infrastrukturës për turizëm dhe transport, si dhe mbrojtjen e mjedisit jetësor. Aktiviteti i forumit aktualisht është përqendruar rreth Lumit Buna dhe Liçenit të Shkodrës, si një potencial i madh turistik dhe bazë mirë për zhvillimin ekonomik. Kryetari i forumit për bashkëpunim dhe zhvillim ndërkufitar, zoti Sabri Kadriu, shpjegon për resurset e pasura natyrore dhe ekonomike të Liçenit të Shkodrës dhe Lumit Buna. Me asgjë mund të arsyetohet që këto resurse ekonomike mos shfrytëzohen. Kur dihet se mos pari, thuhet shkencëtarisht se Liçeni i Shkodrës mban 5 milion banor në standart nivelit evropian, sigur se shfrytëzohet. Ky nuk shfrytëzohet. Lumi Buna, flora fauna. Po të thojmë edhe ajo se fusha e shtojit dhe fusha e velipojës ep një hektar tokë, 7 herë ndimente neto, më të larta se një hektar tokë në Vojvodin. Kur kësaj shtohet edhe deti e tjera, prandaj janë ndër vende tralla, thamë unë me zdhe, ndoshta edhe në botë, me këto resurse ekonomike cilat nuk shfrytëzohen. Ky rajon, sipas zotit Kadriu, ka një potencial të madh turistik dhe paraqet një bazë të mirë të zhvillimit ekonomik përmes bashkëpunimeve ndërkufitare. Ky vend, ky rajon, rrezaton me potencialet kuptimin e zhvillimit ekonomiko-social, por në kuadrë të asaj që quajmë deg turizmi, mund me qenë ndër prioritetet e kësaj zone, që për nëryshe nuk e shembul ndoshta as në mezdhe. Në forumin për bashkëpunim dhe zhvillim ndërkufitar përfshihen autoritetet të dalluar, punëtorë shkencorë në fusha të ndryshme, të cilët mbështesin bashkëpunimin dhe marrëdhëniet e mira fqinjësore. Forumi për bashkëpunim dhe zhvillim ndërkufitar, cilin e përbëjnë akademikët e 5 shteteve, apo ta më mirë të Prishtinës, Tiranës, Podgoricës, Shkupit dhe Beogradit, kem një projekt, kem plan operativ, edhe në kuadrë aty një plan operative është edhe çështja Lumit Buna dhe Liçeni Shkodrës, bashkon kombe dhe shtete. Në këtë kuadrë, forume për bashkëpunim dhe zhvillim ndërkufitar ka përfunduar filmin dokumentar Lumi Buna dhe Liçeni Shkodrës ofron shtetë dhe popuj, ndërkohë që po përgatitet edhe për një konferencë shkencore ndërkombëtare për Ballkanin me kufi të hapur. Për Zërin Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.